pak kliše, po qysh po desh që kjo verë, po më interesan qysh jem pjesën e prenotimeve të koncertave. Mirë, së gjithëm, përgjësi, mirë, jam e knaqëm, pak e lodhën, mirë. Një pytje, qka e dalën Prishtinën, për performan Prishtinë prej qyteteve tjera? A është një ndjenë pak ma ndryshe për ty? Se ka këna unë të bëndogët? A të në qysh? Kude që shkoj? Nina super, Brecën super, e japi maksimumin, 100%, 110%. Edhe, s'ka knatësi më atë mirë se publiku kërë të pretë mirë, të në kongë mirë, po në Prishtinë normal që është gjithmonë, është pak më ndryshë, është në lindja e më veni, kujë rritë. Që kjo kesin se edhe pyjtës paka shumë se... Për që ato, jëm lindë, jëm rritë, vazhdoj me jetu këto edhe marë pak më ofër zemës. Për ndryshë, që të kone jabë 110%, 100%, 110%, ku dhe që shkoj kaloj mirë, po thash nëse është, nëse i shkojnë ma veçanë, po me dhëmë veqë jam lindë dhe më rritë. Sële projekti fundit edhe gjithashtu bashkëpunimi me Zunën ka doqa mirë kanë esë, sa i konë vrejtë edhe me klikime. Dy fjollë për bashkëpunimi me Zunën, edhe ma ndje këmë edhe një pytje lidhje me projektin që e ke paralemi. Po të me ditë paka shumë që shka esë që ajo pjesë, edhe a ke prizët që asë sukses kërës. Me Zunën? Po. Po, u kone preqme e këna nisë për hit mu bo, edhe ka rezultu që ashtu. Me Zunën për ndryshe super djallë, super artist, profesional, gjithë qka nivel. Personalisht jam pak me dhe jam të vritë që so kongën me Gjipën, po. Që e keni paralajmëru për shkak që edhe video ka shku virale në gjitha platformat, edhe po du me ditë ku të kome po dritën qaj projekt, ose a kome dojnë për këtë verë ose jo. Po, kam, sot kena full me Gjipën, bashkë sot kena full. Okay. Edhe në fape qesim, mane... Ma në gati gjithë shka? Po. Gjithçka me spot, me krejt, gati është dhe besoj që mërana javës ka me dojnë. Vesh ka me dojnë, mërana javës. Je për folje dhe për një postim që e ke fshi me lidhje me gjensilën. A më në me ditë paka shumë cëla ka qenë arsyeja e fshirjes? Ka dhe veri kongë. E kam bo dikush një faqe tjetër, e ka qitë... Konga ju të në sfënd ka? Konga jam në sfënd, edhe ajo të këcyllo në kom menu që ajo ma ka bo... Së në kom pas coming soonin të e para lajmrua, e të kuptu? Ma ne kërë jom hi e kom pa që e kom bori pas të gabim veç e kom fshime një. Do më dhe s'ko ka qash big deal, s'o e kam bo mediat. Ma i sen të reka jeta private? Gjithçka... Se është pytja ma e madhe që bodi një me ty, faktikisht. Gjithçka po është jeta private. Preveron me qenë gjithmonë në mesin artistve që e monë hermetikisht të bilën me sajdi. Në kalumën sërë që e kom majtë shumë edhe sërë që ma kanë halos ma një shumë me bu më ardhë puna, po për momentin po njëna që është. Në Nysen 3, diçka prej projekteve të reja pas gjikës? Po. A kena qëka me prit 3 muaj këtë? Po. Besoj që kom e dhez motorat edhe ma shumë për dimër. E dejmë verën tjetër kismet, në shala e nash nëshe mirë, po s'ko më nalë. Urojmë që një balot është në planet e tua, për shkak që ndimër, jak janu, për shkak që janë shumë. Falinderit shumë. Falinderit edhe tu. Në që sonde.